Kryetari Bashkisë së Tiranës Edi Rama u garanton fëmijëve të kopshteve sistem ngrohjeje dhe kushte optimale qëndrimi dhe edukimi. Duke filluar nga ky vit, investimi i kopshteve ka kaluar në ngarkim të Bashkisë së Kryeqytetit dhe ka qenë për këtë arsye që Kryebashkiaku Rama ka zhvilluar një takim me komunitetin e edukatorëve me qëllim për të ndërtuar një skem të përbashkët për përmirësimin e kushteve në 60 kopshtet e kryeqytetit. Ka probleme për sa i përket cilësisë së investimeve. Kjo ka ardhur si pasojë e mungesës së një rrjeti social që do të mund t'i kontrollonte të investime, por edhe të kontribuonte drejt për drejt për t'i mirëmbajtur ato. Rama ka sugjeruar të ngrihet një bord i përbër nga komuniteti i prindërve dhe edukatorve dhe të jenë ata që të menaxhojnë fondet që Bashkia e Tiranës do të japë për kopshtet. Gjithashtu, Rama ka propozuar dhe hartimin e një programi për të futur në kopshte edhe fëmijët me aftësi të kufizuara, me qëllim integrimin e tyre kur ata janë akoma në moshë të vogël.